Memoriali i Skënderbeut ishte mikpritës i 10 qytetarëve në këtë 14 mars. Festimet e ditës së verës nisen me muzikë dhe këngë popullore, duke argëtuar fëmijë e prindër të shumtë që u bën pjesë e këtij aktiviteti. Por krahas aktivitetit të favorizuar nga temperaturat më të ngrohta se ditët që lan pas, qytetarët të shumtë e shfrytëzuan këtë ditë për të kaluar disa momente ndryshe në ambiente të hapura. Dita e verës është një festë me origjinë të lashtë. Festimi kryhet në nderim të natyrës së bukur shqiptare dhe bimësisë që merr jetë në këtë datë. Tashmë kjo festë është bërë edhe një ditë kombëtare pushimi. Shenja dalluese e këtij festimi është gatimi i ballokumeve, ndërsa në disa vende të tjera ditën e verës ndizeshin zjarre purifikues e për t'i dhënë fort diellit në oborre në kopshte. Nga gratë bëheshin rite magjike kundër qenieve të tjera dëmtuese grabitëse. Ndonëse kjo ditë vazhdon të ruhet dhe festohet madhërisht në qytetin e lashtë Elbasanit, ajo është festë të gjithë shqiptarëve dhe festohet në të gjithë qytetet.